radios tuaj. Nuk e di pas më duket ne kemi duke shkuar, më duket se kemi pak probleme, nuk e di as vetë pse. Të dashur miq, pra jemi drejt për drejt në valët e Radio Lyrës, jemi në programin e Mbrëmjes dhe jemi në emisionin e Mbrëmjes Artistike, të dashur miq, si zakonisht në këtë emision ju paraqesim mysafirë të cilët vërtet kanë lënë dhe po lënë gjurmë në kulturën dhe gjithsesi në artin e gjithë kombëtar shqiptar. Të dashur miq, pra jemi drejt për drejt dhe ju mund të kyçni nëpërmes Skype-it të radios për të bërë pjesë e emisionit tuaj, për të përshëndetur mysafirin sonte, ose për të bërë ndonjë pyetje. Ky emision po shkon drejt për drejt edhe në Facebookun e Radio Lyrës, gjithashtu është duke shkuar drejt për drejt në kanalin e Radio Lyrës në YouTube. Ju dëshiroj që në fillim çastet bukura do të kalojmë bashkërisht dhe do të jemi gjerë në orën 24 si zakonisht dhe pa humbur kohë. Unë do t'ju njoftoj me mysafiren e sotme që kemi përzgjedhur. Është vërtet një mysafire e veçantë e cila ka lënë dhe lënë gjurmë, është duke lënë gjurmë në kulturën dhe artin shqiptar. Dhe atë në shumë dimensione, pra një artiste shumë dimensionale dhe me ne, por më duket i ka rënë linja, do ta kemi këtu shumë shpejt, por nuk e di pse, po më duket jemi duke dëgjuar mirë, apo le të më njofton dikush nga miqet që është duke na ndjekur, atëherë do ta. Pra të dashur miq, siç ju njoftova, sonte kemi një mysafire e cila vërtet na nderon me pjesëmarrjen e saj dhe fillimisht pra e falenderojmë për pranimin e ftesës dhe menjëherë i dëshiroj mirëseardhje, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe e nderuara Sadije Gashi Shyti. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta Radio Lyra. Faleminderit shumë, ju falenderoj edhe një herë në emër të stafit të Radio Lyrës, në emër të gjithë dëgjuesve që janë duke na ndjekur këtë çaste për pranimin e ftesës dhe shpresoj uroj që do të kalojmë bukur tani që në 20 minuta sa do të jemi bashkërisht. Faleminderit dhe juve për ftesën që më bët. Është nësi. Të dashur miq, pra edhe një herë ju njoftoj që emisioni është i drejt për drejt, ju mund të kyçni nëpërmes Skype-it të radios, adresën e Skype-it tani me dini live 2.radio Lyra dhe ne do t'ju mirëpresim si zakonisht për të bërë përshëndetjen ose nëse keni pse jo edhe ndonjë pyetje për mysafiren e sotme. Unë për vete, siç jeni mësuar të dashur dëgjues, kam dëshirë që intervistën me bashkëbiseduesit vërtet ta zhvilloj spontanisht dhe që është vërtet ata që me njojnë e din,
që nuk bëj pyetje para prake, nuk I përgatiti pyetjet dhe ashtu do të rrjedh emisioni edhe ky emision I sotëm dhe besoj që do të kalojmë bukur sepse vërtet jemi në mesin e dëgjuesve që ka më të mirë që ka një radio dhe për këtë nuk kam as pak dyshim. Atëherë vërtet unë nuk e kam përgatitur as edhe një hyrje kështu ta themi një biografi të shkurtër për mysafiren, pasi që shumica edhe njohin, po megjithatë për dëgjuesit e cilët nuk e njohin do ta shpalosim besoj bashkërisht me Sadijen gjatë rrugtimit tonë të këtij emisioni do të keni mundësi të mësoni edhe për jetën e saj, edhe për aktivitetet dhe gjithsesi për gjitha ato që kanë të bëjnë lidhje me artin në përgjithësi. Pra, vetëm pika të shkurta, Sadije Gashi është e lindur në Krishës të Skenderajt dhe është e diplomuar në Fakultetin e Arteve Figurativ dega e pikturës. Është këngëtare, është vërtet aktore, mund ta quajmë direkt një recitatore e cila është dëshmuar dhe gjatë bisedës do ta shohim edhe në garat ku ka marrë pjesë dhe shpërbimet që I ka arrit, megjithatë shkruan her pas here dhe ndoshta kam harruar dhe jam I sigurt që kam harruar edhe ndonjë prirje tjetër artistike të saj dhe besoj që gjitha bashkë do t'i bëjmë gjatë rrugtimit. Atëherë Sadije edhe një herë ju dëshiroj mirëseardhje, dëshiroj të kalojmë bukur këtu 120 minuta sa do të jem bashkërisht për dëgjuesit para se të shkojmë me një këngë tuaj janë këtu që vërtet të falenderoj publikisht edhe në emër stafit që na keni dhuruar dhe jemi vetëm në radio që posedojmë atë këngë që keni kënduar drejt për drejt. Do të para se të shkojmë atë këngë, do të kisha pas dëshirë të vazhdojmë dhe të fillojmë ne me bisedën kështu. Si femëria juaj, femëria e Sadijes si ishte, dhe pse vërtet ju thash unë e di pa, po gjithsesi kam dëshirë për dëgjuesit të shpalosim bashkërisht. Çata, femëria ime ka qenë kryesisht një femëri e lumtur, vi nga një familje me dy prind shumë të mirë, vëllezër e motra, pastaj dhe rrethi më I qarë, komshit që ishin, Agimi, këta kusherit e gjithë, dhe unë kam patur një fëmijëri shumë të lumtur. Dhe që e vogël, mund të them se isha fëmija I privilegjuar, jo vetëm në familjen time, por dhe me gjerë. Si me donin të gjithë, dhe unë isha shumë interesuar për artin që e vogël. Për muzikën të gjitha këto ishin që në fëmijërinë time të hershme. Pastaj vjen dhe koha më madhore, po flasim kur e përfundoj shkollën fillore. Aty filloj çdo gjë imja, klasën e 4 fillore, fillova të merresha me muzikë për këto shkollore që I kishim, edhe me recitim. Do me thë aty hapat e mi të parë në art, në përgjithësi, muzikë, vizatim, e këto vinë që heret. Vlen të theksohet gjitha I sukses më vonë në shkollën e mesme, që isha një nxënëse shumë e mirë, e dalluar në klasë, dhe aty kam marrë pjesë zakonisht në koncerte që organizon të shkolla, pastaj edhe këto në recitime, dhe çdo gjë fillon aty për të ndërtuar më vonë dhe personaliteti im dhe të gjitha këtu. Gjithsesi, vërtet po gjitha ato kanë ndikuar edhe me qenë se dëgjuesit ata që janë nga ajo pjesa nga vim ne, por gjithsesi edhe besoj që shumica e dinë që baba juaj pra
Agim Gashi ishte edhe veteran i arsimit dhe njërin ndër mësuesit e parë, peshtarët e parë të në Drenica. Gjithashtu edhe ai ishte i diplomuar në art, do të thotë në fakultetin e artit figurativ dhe vërtet ishte në skulpturë, por vërtet edhe pikturën dhe vizatimin ka pas pasion dhe gjithsesi ata që e kanë njohur dhe ata që kanë pas mundësi të shijojnë veprat e tij vërtet kanë ngel dhe ngelin kanë ngel pa vdekshme deri me tani dhe me siguri një burim që rrjedh gjithsesi do të vazhdoj të rrjedh dhe ju jeni me siguri vazhdimi i këtij burimi të madh jeni ju, por fatbarësisht afër atij burimi kam qenë edhe unë dhe seriozisht nëse ne do të ta falenderojmë dikë për këtë virtyt që e trashëgojmë të artit, është i nderuar i Bacisen, për cilin uroj që në të botë vërtet të jetë shpërblyer dhe të përjet i qetë. Po Sadije? Dëgjoni Agim? Unë ju dëgjoj, nuk di jam dëgjuat jo mua, po unë gjithsesi. Kishte pak vështirësi, po tani dëgjojmë. Po, shumë mirë dëgjojmë, unë jam duke përcjellë edhe radion, po shkon bukur, po dëgjohet në radio, nuk dite ju se si nuk jam dëgjuar. Mirë është tani dëgjosh më mirë. Atëherë të shkojmë, nëse të jeni dhe ju e pajtimit, shkojmë këngën tuaj të cilën e kemi në studio këtu, pra është kënga Ylli jetësime, cilën e keni dhuruar dhe keni kënduar drejt për drejt, siç e kam zakonisht dhe kam thënë disa herë dhe të tjera, e kam thënë që është kënduar ashtu siç është kënduar drejt për drejt live pa kozmetikën e teknikës që e përdorin tani. Dhe ta quajmë thojza kozmetikën, pasi që ata që merren me muzikë, ata e dinë që do të thotë ndërhyrja pra dhe ka mundësi që tani vërtet rregullohet zëri, megjithatë zëri juaj është bio i drejt për drejt dhe do ta shijojnë dëgjuesit në fillim me këtë këngë, vetëm të lexojmë përshëndetjet që na kanë arritur dhe kanë filluar të vinë në redaksin tonë. Është shkruan kështu, i nderuari na shkruan pra një kushëri yni nderuar nga Heidelbergu i bukur, siç ka dëshirë ta quaj ai, pra shkruan kushëriri Mbrëmja Gashi. Stafi i shkëlqyer i Radiolyrës merrni përshëndetjet nga Heidelbergu i bukur. Respekt Isni Baliu dhe moderatorit Agim Gashi, veçmas përshëndetje mysafiren e Mbrëmjes artisten e madhe Sadije Gashi Drenica. Kaloni bukur, thot në fund të përshëndetjes së tij kushëriri arsimtari Mbrëmja Gashi. Po Sadije? Derit. Atëherë të shohim a kemi edhe ndonjë përshëndetje. Gjithashtu na vjen një përshëndetje edhe nga Ilirida dhe vjen mirë që këtu me ne është edhe një njeri i artit tjetër, një njeri që vërtet merret me art dhe pikërisht me kultivimin e këngës së mirëfillt shqipe. Nga Ilirida është i nderuari miku Agim Buçi, përshëndetje për stafin, përshëndetje për dëgjuesit, një përshëndetje të veçantë për mysafiren në këngëtaren e mirënjohur Sadije Gashi Shyti dhe shkruan punë të mbarë e suksese Zoti ju shpërbleft. Faleminderit shumë, miku i nderuar Agim Buçi. Sadije, nëse jeni për, do të shkojmë me këtë këngë që e paralajmërova dhe do të rikthehemi pas pak minutash. Atëherë pra të dashur miq, do shkojmë me këngën të cilën e paralajmërova, është Ylli jetësime, interpretuar nga mysafirja e programit të sonte, pra nga Sadije Gashi. Çast të bukur në vazhdim.
Ja, pra nderuar, u rikthyem pas këtij interpretimi të shkëlqyshëm, si sa thash edhe në fillim, pra të kësaj kënge nga mysafirja e jonë që e kemi sonte këtu drejt për drejt në valët e radio Lirës nga artistja e madhe Sadije Gashi Shyti. E falenderojmë që vërtet ka gjetë kohë dhe është për të ndarë emocionet bashkarisht me dëgjuesit të shkëlqyshëm të kësaj radio. Atëherë nderuara Sadije, të falenderoj edhe një herë, por gjithsesi unë në fillim të emisionit i njoftova dëgjuesit që ju vërtet e keni pasion shumë fusha të artit në përgjithësi kështu, dhe ju kujtohet që si fëmijë cila e ka ngacmu krishërinë tuaj përpara kënga, vargu apo diçka tjetër që ka lidhje me artin? Gjithsesi, ishte ajo, si thua, talenti im që këtë ma vjen në duke jo prindërit të gjithë, me kujtohet shumë e vogël isha kur edhe vinin musafiret edhe shtu me merrnin eja recitar, eja këndo, shpeshherë edhe nuk kisha dëshirë si fëmijë, ke parasysh po. I kisha të gjitha këtu dhe pastaj, si thash me herët, dhe Po, gjithsesi ke shkolla e mesme, ku aty marr pjesë dhe në recitimet e shkollës që përgatiteshin për çdo vit, dhe quheshin këto garat komunale, ishim disa nxënës dhe dy prej nga gjithë shkolla, nga gjithsejt 5 vejca ishim aty, dy fitonin për garat krajinore që mbashin në Istog atë. Dhe unë isha në vitin e 4 gjimnaz, viti 88, 89, viti shkollor, dhe aty fitoj garat komunale për në garat krajinore në Istog. Pastaj fitoj dhe garat krajinore në Istog, për në garat republikane, ishin atë kohë në Veli Kaplan, dhe konkurenca ishte shumë e fortë sepse nga e gjithë Kosova që merrshin pjesë gjitha ata nxënës që ishim të fituar paraprakisht nga garat komunale, fitonin vetëm 7 vjet nga e gjithë Kosova dhe unë isha një ndër ta. Dhe edhe muzika krahas recitimeve, kuptohet muzika isha në atë kohë isha edhe në shoqërinë artistike e Serit Renicës, dhe pastaj aty mbaron gjithçka sepse shkoj në studime në Prishtinë. Gjatë kohës që isha në Prishtinë nuk kam kënduar, domethënë aktivitetet tjera i lash sepse ashtu mendova. Tani vetëm do të pikturoj dhe sigurisht se me kohën nuk kam qenë në pajtimit pse ashtu kam vendosur se nuk është ajo zgjidhja e mirë kur ke edhe shumë talent në fushat e tjera dhe nuk duhet të përkufizohesh. Dhe unë e bëra të kundërtën, në vend se isha tani në kryeqytet dhe mundësitë ishin shumë më të mëdha për të depërtuar vetëm nderuara Sadije, vetëm të marrëm, kemi dy dëgjues në linje dhe mandej do të vazhdojmë. Ju lutem, është dikush për herë të parë dhe po mendon se nuk është lidh me neve, është drejt për drejt jeni në radio, ju lutemi vetëm pak qetësie sepse kemi një dëgjues para juve. Alo. Po bon, duhet, nuk e di kush ishte dhe u largua, por do ta marrim prapë, atëherë këtu e kemi të nderuarin Lavdim Mbrëmja dhe mirë se erdhe i nderuari Lavdim në valët e Radio Lirës.
Lavdim Agim ka zhurëm. ka zhurëm, është dikush që është inkuadruar për herë të parë dhe po mendon që nuk është në Halo. vetëm pak secila sepse kemi një diskutim parashikuar. Janë dalë një radio zërin atje. Agim, fal. Janë dalë një radio zërin, ju lutem dhe dëgjojmë një drejt për drejt sepse në radio vjen Agim. me vonesë zani. Urdhani, nuk di me kanë po flas. Halo, Mbrëmja, Agim. Urdhani. Mos na dëgjoni në radio, ju lutem. Agim. Ju lutem sepse vërtet nuk mund të komunikojmë kështu. Nuk e di kush është në lidhje, por i lut që të mos na mos të dëgjojnë nëpërmes radios, por na dëgjoni drejt për drejt në Skype sepse atje vjen me vonesë zoni në radio dhe nuk mund të komunikojmë kështu, ju lutem. Mirëmbrëma edhe një herë, po me kanë po bashkëbisedojmë. Në rregull, Agim, jam Bedria i Prekozit, jemi këtu, une, Valbonja, Coku, Masori, që jemi të përshëndesum të gjithë nga zemra, juve dhe stofin tonë, edhe Sadine përshëndesum shumë. Përshëndetje të Zak, përshëndetje për juve të gjitha atje në Mbrëmjen. Nëse dëgjohemi. Po dëgjohen shumë mirë, po dëgjohemi edhe faleminderit shumë Bedre që u lajmëruat, ju përshëndesim edhe ne përzemërsisht dhe i përshëndes gjithë ata që janë atje dhe vërtet na bëhet qefi që ja dëgjojmë zërin sepse ne jemi rritë të them kështu bashkë me juve dhe vërtet e din se kam respekt madh për juve dhe për gjithë, edhe për Valbonin atje, përshëndes përzemërsisht mandej për gjithë ata cakun dhe gjithë që janë duke na ndjekur pra atje ku jeni ju. Po, urdhna. Nuk di apo më dëgjoni. Urdhnani Betri, jemi drejt për drejt. Po mos e dëgjoni radion sepse vërtet zoni vjen shumë ma vonë në radio dhe nuk keni mundësi të komunikoni kështu me mua. Komunikoni drejt për drejt në telefon ku jeni duke bashkëbisedu, sepse nuk mund të komunikojmë ashtu. Do të thotë zoni vjen shumë ma vonë nga radio nëse të gjeni në telefon. Agim, je i mrekullueshëm edhe une kam zbuluar përmes Valbonës këtë emision kogja me vonesë, s'kum ditë. Kur të ndëgjova sonte, mu kthy historia për një 30 vjet përpara, mu duk si kur në aktyner, kur hangë shumë që bofa në skeneraj bashkë, unë e te dhe blerimi. Po, vërtet. Vetëm e kisha posti dëshirë Sadia me na kënu një kong live, pa instrumente, pa hiq, nëse ka mundësi, nëse është në disponim, kisha post shumë qef. Jo, Sadi nuk e lëshojmë pa na kënu live, nëse se... Po na visa kemi fillu se po, me Sadin do të vazhdojmë, ju e dini kush është Sadia dhe me të vërtet unë jam krenar sonte që jemi bashkarisht në këtë emision me te. Faleminderit shumë Betre, të përshëndes përzemërsisht, vërtet është nësi dhe besoj që tash e mësuve rrugën dhe do të dëgjojmë edhe hera tjera. Dëgjojmë drejt për drejt, lutem në telefon sepse vërtet në radio vjen me vonesë zoni. Dhe nuk mund të komunikojmë sepse ka shumë probleme ashtu. Nëse dëgjon deri të më vjen zoni mua atje nëpërmes radios, atëherë është problem. Bashkëbisedojmë kështu dhe mandej emisioni do të incizohet dhe mund të dëgjoni edhe mas andej sa kemi bashkëbiseduar. Ju po pini qaj, as po thërë, as Faleminderit. Betre, s'dia po më dëgjon. Atëherë, nuk e di edhe këtu, dhe që kam lujti, nuk po muj as me i hapë... Agim, me në fund, po më duket një qikë se e komplikune kjo, edhe radion atje me ndëgju edhe me fund, do shta është raport, ende s'ku më shtru bëllë, po duhet ditë me të thirë kështu në telefon me në treku si duhet. Jo, dëgjom mirë, Kemi ngell në panik të gjithë, po të ndëgjojmë ty, e po tu të mos po bojmë do një gabim, e na ndëgjojnë shumë njerëz, po
ma në fund kisha pas qef me të përshëndet nga zemra edhe inshallah takohemi në pushime në Kosovë. Përshëndetëm edhe njerë Sadin shumë edhe krejt stafin tonë edhe gjithë shikues që na ndëgjojnë. Faleminderit. Natën e mirë unë dëgjoj shumë zotri Agimi. Faleminderit shumë. Përshëndes Bedre përzanësisht dhe vërtet ishte kënaqësi që ju kishëm bashkë. Ishte hera parë dhe çdo njëri kena bon, ani herë kena pas derisa jemi mësuar. Nuk kemi lind asnjë të mësuar, por vërtet ju thash edhe parë për mund dëgju mirë. Do të bisedojmë telefon sepse në radio vjen zoni me vonesë për një minutë gati. Andaj të falenderoj edhe herë për zemërsisht, përshëndet të gjithë ata që i ke rreth vete atje dhe pi marr lakmi që jeni bashkë. Edhe keni çaj të ju dëgjova ishi duke pirë, po ndoshta vjeni natë veç krejt bashkë, ju nuk bani sa Sadia. Unë apet jam më i fortë që kam këtu Sadien. Faleminderit shumë. Kaloni bukur. Atëherë, Sadije, kemi vetëm edhe një dëgjues më duket të kishim lidhje, vetëm bashkë bisedojmë edhe me të pak edhe do të shkojmë një këngë drejt për drejt. Këtu me ne është edhe i nderuari Lavdim Islami nga Suedia. Mirëmbrëma, mirë se erdhe i nderuar. Mirëmbrëma, përshëndetje mi kolegjem për ty, përshëndetje stafin, dëgjuesit, një përshëndetje të veçantë sonte për nusën Ashleonit, se kena nuse zonin nderume, e kena privilegj që kena nuse. E përshëndes edhe kushën tem, se sonte ka kanata e kushave, Ramon me familje, shumë, edhe me të vërtet kum pas shumë dëshirë që sonte kena Sadin këtu. Që shte thati në fillim të programit është edhe këngëtare, edhe artiste, edhe tanë atë në përjerë pare këmë dëgju përmes një radio tjetër të kënduaj. Ka një zonë shumë të mirë. Mirë po i ka pri edhe fati që edhe të bashkëshorti i Sadijes, që shë cekti jo, boj i Sadijes pas ka qenë mësës, atë në fshatin tuaj, mirë po edhe tek familja e burrit, janë po thuaj tonë muzikanta, ka pas pityne arsimtarë, dëshmorë të kombit, gjitha kështu që u shkue prej darë dhe ndarë, në gjarë, se ka shku ka mulla. Është vërtet. E vërtet edhe në shvizoj rasin ta përshëndese vlashkon ju, në i thamë Bilidhon, rakim po e du shumë, e respektoj shumë. Po mreti o burë, mreti suedis, qëtë në kom përdhonë rëmënje ju i drenicë, po që sa jetë të thonë? Për zamërsisht Ramonën, që vërtet ka qenë edhe njeri ndër dëgjuesit e parë të kësaj radio dhe njeri i cili vërtet na ka ndihmuar shumë në fillime dhe seriozisht ka qenë një promotor, një shtys i madh për të vazhduar, sepse vërtet kam pas shumë probleme sa i përket anës teknike në fillim, edhe deri vonë, po tash po më duket po shkon mirë, Lavdim inshallah s'na vjen dikush mësysh. Ja, mirë, të shku mirë, se jam dhe tash të ndëgju në radio po ndëgjohet shumë mirë, po Sadia diçka po më duket ja po e koni friga, diçka nuk është adin, po pres me mu qelë pak ma shumë bisedë, me kaltu për edhe për të kalumen edhe për tashmen, që shtanë ata nga prekazi për në këthen në të kuat, kër i përmeni shkuën e mes me fakultetin e këtu për në këthen shumë mbrapa, dhe më thonë është një artiste e kompletume, kështu që vetëm suksese, e pyetja ime kishë me qenë, dy pyetje në realitet i kam të vogla, a është përgatit në diçka për, dhe më thonë, në album, në muzikore, në videoklip, në diçka që të shumë sa më shpejt, edhe a është eftume në konë sa ka përkroje për diasporës, sa është në për këtu mbrëmjet, sepse për në vinë dhe këngëtarët që me të vërtet është gjëna mi thonë edhe këngëtare, për në vinë dhe kështë për në arkëtujnë, për në vend që për në arkëtu për në tranujnë, kështu që sa eftojnë diaspora, sa ka përkroja, është në orkestra, ka në orkestrat vetën, sepse thashë Ramoni dhe gjithë familja e tina janë muzikanta, po sa ka përkroje për vetë, se këta jetojnë në Danimarkë dhe në Danimarkë ka shqitar, po edhe në me Suedin me Danimarkë në shumë ofër. Unë për veti, ndoshta kjo ka qenë në Suedi, ka kënduar në këtë rrethinin ku jam unë, po nuk kom pas kështu, nuk di që u konë. Kaç nga une në notë mirë,
juve, zonës Sadi, Ramonit, familjes tyne edhe gjithë shqiptarëve ku do të qenë. Alo? Po dëgjoni? U Agim. Ja, u Agimi. E kom nalë zonin vërtet, miku Lavdim, e kom nalë zonin që të dëgjoni më mirë dhe kam mendu që jam duke shku drejt për drejt, nuk kam qenë, atëherë ju kërkoj ndjes. Po nderuar Sadije isha duke thirr, a jeni këtu drejt për drejt dhe të përshëndetemi edhe me mikun pra Lavdim, falenderojmë për zemërsisht që ishte me ne për këto dy pyetje, besoj që i morë dhe i ndëgjove pyetjet që u bëri miku i nderuar Lavdim. Sadija, Faleminderit miku Agim për ty, faleminderit edhe në herë natën e mirë, ju shënojmë ndëgjoj përmes radios. Natën e mirë, gjithë mirat, faleminderit shumë, respekt edhe për juve, i nderuar Lavdim. Ja pra miq të nderuar, ishim drejt për drejt me Lavdim Islamin nga Suedia e falenderojmë për zemërsisht që ishte me ne dhe ja këtu tani jemi drejt për drejt në valët e Radio Lyrës në programin e natës dhe në emisionin pra Mbrëmja Artistike me artisten e madhe Sadije Gashi Shyti. Sadije, po dëgjohemi më duket, apo kemi ndonjë problem? Me dëgjon tash? Po, unë vazhdimisht ju ndëgjoj, nuk di pse nuk po dëgjohet atje te ju, sepse në radio po shkon mirë dhe unë po jam duke përcjell me një vesh radion, me një vesh jam duke bashkëbisedu këtu. Po dëgjuat Lavdimin i cili ju përshëndetje dhe gjithsesi bëre edhe dy pyetje. Dëgjova dhe përshëndes për zemërsisht. Lavdimi sigurisht ai vjen nga një vend shumë i mirë, prandaj edhe është aq i mirë kur flet. Po. Pa diskutim. E dëgjova dhe pyetjet ishte se mos po angazho me diçka, po konkretisht jo, them, nuk kam doj. Në fakt nuk jemi ne ata që po veprojmë. Nuk jam e angazhuar në muzikë ose diçka, sepse kam shtrit gjithë fokusin tim tek fëmijët. Dhe kjo nuk është tani, por ka kohë që kështu ka vazhdu jeta ime. Gjithë ato që i kisha në vetën, mundohem të përcjell tek fëmijët. Tani për tani nuk ka diçka, nuk e di për më vonë. Do të thotë, unë desha ty përgjigjem edhe në emrin tuaj, sepse në koncert, ne vjen koncerte, këto janë koncerte, por këto mbrëmjet që po përfitojnë këngëtarët dhe vërtet e kom pasur në atë bisedë, po fitojnë 5.000 euro dikon, ka këngëtar që i merr brenda 4 orëve. Nuk i merrni pjesë ju, sepse ato duhet vërtet, ndoshta kam gabim, po duhet të këndojnë vlera të cilat nuk janë vlera, do të thotë këngë të cilat nuk kanë vlera, andaj ju nuk i përkisni asnjë zhandri dhe ju lumt që nuk ka mund t'ju josh as çështja materiale, po vazhdo. Ai është kryesorja që nuk mundem me një sent theme, me një ritëm ashtu që ajo është edhe për kufizume. Nuk me pëlqen të këndoj çka mua nuk me pëlqen, pavarësisht se është vërtet. Nuk ka që gjithmonë herë për herë nuk ka diçka konkrete, po të ishte diçka më mirë ajo që mua me flenë në shpirt. Atëherë, Sadije, e kemi edhe një përshëndetje nga një mjek yni, i cili ka qenë edhe ky një artist i madh dhe është, jo ka qenë, por vërtet edhe ka ngel gjithmonë me shpirt artisti dhe fatkeqësisht edhe ky është një zog shlektar në mërgim. Gjithsesi, një njerëz i cili vërtet i ka kontribuar shumë kulturës në komunën tonë në Skanderaj, në me kemi shtrajt dhe me jonë i përbashkët, në i cili ka qenë edhe shoqërinë kulturë artistike, është Smajlu Shtaku, i cili shkruan. Përshëndetje Agim Drenica, përshëndetje dëgjues të Radio Lyrës dhe njerit të përshëndetje këngëtaren, artisten të jetë simpatike Sadije Gashi. Njerit i uroj shëndet dhe shumë suksese në të ardhmen dhe pse janë bë disa numra.
por fatbarësisht për artë s'ka vite dhe numra. Suksese deri në gërhaunxën e fundit të jetës për qafimin nga Hollanda e tulipanëve dhe mullinëve të erës Smile Lushtako. Faleminderit miku Smile, vërtet je i lezetshëm të përqafoj edhe unë nga Franca këtu dhe po vazhdo Sadije se. Edhe mikun tonë të përbashkët të Smile-in që kemi edhe në Facebook, edhe nga shoqëria më herët. Përshëndes dhe uroj çdo të mirë. Po atëherë, Sadije më duket e dëgjova, mos gabofsha tingullin e gitarës dikund, por gjithsesi Bedriu na kërkoj që të ju dëgjoj duke kënduar pa vegël. Do të thotë live, sepse e di që e ka marrë molli dhe ka dëshirë të dëgjoj zërin tuaj që thash edhe parë bio vërtet një zë, cilin ua ka falë Zoti dhe urojmë që ky zë të qëndroj kështu edhe për shumë vite dhe vërtet njerëzit po foli pak më shumë se sa më falë që po ja marr kohën, por nuk po kam qare më të vërtet ka ardhur një kohë kur flasin ata cilët nuk duhet të flasin, kur duken në sipërfaqe ata cilët vërtet nuk duhet të duken kërkon, dhe njerëzit e sinqertë, njerëzit me vlera, vërtet nga njerë i vjetur për të dalin në sipërfaqe, pasi që vërtet sipërfaqe kanë dalë ata që thash edhe pare që nuk duhet të dalin. Andaj është vërtet, më vjen shumë keq që tham kështu para juve, po jam seriozisht i prekur dhe i emocionuar. Është shumë mkat kur një njeri, çfarë jeni ju i kompletuar artistikisht, do të kishte mund dhe do të kishte pas mundësi, jo mundësi, por vërtet do të ishte kënaqësi për një kënd ta kishte, nuk e interesohen njerëzit dhe vërtet nuk e çmojnë sa edhe e meriton. Atëherë Sadije, të lutem, nëse ka mundësi, nëse jeni disponuar, nëse jo, mund të shkojmë pak më vonë, gjithsesi kishim pas dëshirë një këngë, edhe në mos krejt, bleni pjesë një këngë ta dëgjojmë live për dëshirën e Bedriut, atje ku është Bonës, Cakot dhe gjithë atyre të tjerëve që vërtet për ju hinë hak nuk po mund t'i përmendi gjithë emrat, pak i ngacmova që ju thash Sadija është ma shumë se ju gjithë, po vërtet i duhet gjithë edhe i përqafoj për zemërsisht, sinqerisht edhe më njojnë ata mua, andaj di që nuk edhe nëvan. Orna Sadije, të lutem, nëse jeni e gatshme. Mirë, për se vazhdojmë me ato, për marrë një këngë, pastaj qopim. Atëherë shkojmë me një këngë. Është se di për Bedriu në me kënu me gitarë. Ai më sa tha, nështë kam gabim, por më sa kuptova unë, tha nëse ka mundësi pa kështu drejt vetëm këngën pa gitarë, pa kurgjë. Ndoshta kam gabim unë, po ashtu e mora. Okej, është një, edhe nëse nuk e di deri në fund, është një këngë shumë e mirë, por nuk e di krejt. Po e këndoj atë sa e di atë këngë, është këngë e tjetër, është një... Atëherë... Po e këndoj, pastaj e marrë tjetër me gitarë. Hajde, urdhë, pra. Okej. Faleminderit. Unë ty te kam dashte, prej se vogëli, dej në pleqni, s'te vjen keqe, me
dëgju, hajde bre, shpirti. Agim? Atë lumt Sadije vërtet me emocionove, e di që këto emocione i kanë përfshirë edhe gjithë dëgjuesit që janë duke na ndjekur dhe vërtet ne kemi mundësi të shohim këtu, është një numër i madh i dëgjuesve që na ndjekun. I falenderoj për zemër se është emisioni është drejt për drejt, njoftoj të gjithë dëgjuesit dhe ata mund të kyqen nëpërmjet Skype-it të radios. Adresa e Skype-it është live 2 radio Lyra, ju mirëpresim. E ndërkohë do ta marrim edhe një dëgjues tjetër nga Suedia, por derisa ta kemi këtu, po Sadije orna. Vërtet falenderoj për zemërsisht, Nizë që nuk do koment dhe vërtet unë kam pak sa frikë të flas, sepse mund të hyj në hak dhe di që fjala nuk mund ta përshkruaj zërin tuaj që keni të kristalt. Faleminderit, ju përshëndes edhe gjithë dëgjuesit dhe të vazhdojmë një këngë tjetër apo me bisedë? Jo, do të vazhdojmë mos shkojmë njëherë me këngë sepse jam i sigurt që dëgjuesit do të na kërkojnë edhe këngë të tjera. Mua më duket ishte edhe Masari, mos gabofsha, atje ku ishte Bedriu, ta përshëndesim edhe Masarin, ndoshta kam gabim, mos është djali i Lirisë. Lirisë, Ahmetit. Po ti Ahmetit e përshëndes për zemër se doja dhe për çafën nga Franca. Edhe nga teta shumë për qafime, për Masarin, Shemin, gjithë ata të. Përshëndesim edhe Lirien, edhe Ahmetin, edhe gjithë familjen atje, Fatmiren, Enverin dhe gjithë ata cilët vërtet janë duke na ndjek tani. Tash do besoj që do ta kemi këtu një dëgjues të rregullt, mikun Agim Zeka nga Suedia, dhe shpresoj që do të jetë e kemi në linje më duket, po Mbrëmja, mirë se erdhe miku Agim. Mbrëmja, përshëndetje. Më lejoni fillimisht të përshëndes zonjën e nderuar Sadije Gashi Shyti. I uroj shëndet dhe suksese në karrierën e saj. Dhe dëgjova me vëmendje, dëgjova me një nostalgji të caktuar këngën e parë të cilën u transmetua, domethënë Radio Lyra, dhe ta them të vërtetën, ky zë tingëllon mrekullisht të bukur dhe lirisht mund të them se zonja e nderuar Sadije Gashi Shyti është një artiste e shumë mirë njohur, e respektuar e estradës shqiptare. Por dua ta përgëzoj edhe një herë, t'i uroj shëndet, t'i uroj fat në rrugtimin e saj, t'i uroj një karrierë sa më të suksesshme, dhe nuk dua të zotëm shumë, dua të bëj pak pyetje për të nderuarën, nëse gjatë rrugtimit saj ka është ballafaqsuar me peripetia apo me sfida të ndryshme gjatë rrethanave të okupimit klasik, kur në ato kohë të vështira përjetonte Kosova dhe mbar qytetarët e saj. Dhe një tjetër pyetje, nëse zonjës së nderuar i ka të dëgjoj për një grup muzikor nga Gjakova, Skofjarët, të cilin udhëheq një armici, të cilin edhe vetë kam pas mësues në shkollën fillore. Pra, dua ta përshëndes edhe një herë të nderuarën dhe të respektuarën zonjën Sadije Gashi Shyti, juve i nderuar Agim Gashi dhe të gjithë dëgjuesit të respektuar të Radio Lyrës.
Faleminderit shumë, miku Agim, të falenderoj që edhe nga vendi i punës jeni në punë sot apo? Po, jemi në punë, po është diçka mrekullisht e bukur kur jemi në shoqëri me Radio Lyren dhe orari i punës na bëhet shumë më i shkurt se që mos ta kishim do të thotë këtë medium Radio Lyren e respektuar. Faleminderit shumë, miku Agim, urojmë të vozitje të rahatshme, sepse miku Agim është duke u lajmëruar drejt për drejt nga zyra me 9 rrota, si ka zakon, dhe është nga vendi i punës, pra është me autobus. Urojmë të Po vazhdo. Ju kisha lutë zonjës së nderuar Sadije Gashi Shyti që na këndoj pra. Na këndoj se zëri saj tingëllon jashtëzakonisht bukur dhe urime, suksese dhe vetëm suksese. Faleminderit zotëri dhe unë ju përshëndes përzemërsisht dhe pyetjet që më bëre po e marr të dytën të parë që ishte për grupin Skofjare, sigurisht që e një atë grup shumë mirë, e kam dëgjuar me shumë gnati kur në kohën e tij unë isha e re dhe për dëshirën e juve sa po e përmendët grupin unë fillova të mendoja se ç'ka mbetur me kujtesën time nga këngët repertuari tyne. Sigurisht e do këndoj pak aq sa më kujtohet nga ta dhe këngët e tjera patjetër. Dhe ju falenderoj. Shumë faleminderit e respekt deri në përjetësi. Faleminderit. Faleminderit miku Agim, respekt edhe për juve, punë të mbarë, përfundim të suksesshëm të orarit dhe qaste të bukura në vazhdim me valët e Radio Lyrës me programin e natës e misionin pra Mbrëmja Artistike. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë dëgjofshim edhe herë të tjera. Ja pra mis të ndëruar, ishim drejt për drejt me mikun Agim nga Suedia, e falenderojmë për zemërsisht edhe nga vendi punës, nuk në arrën dhe është me valët e Radio Lyrës. Po, Sadije, vazhdo, ju përgjigjet mikut Agim gjitha pyetjet? Pyetjet e dytë, po. Pyetja e parë ishte nëse kisha përjetuar diçka. Sigurisht edhe unë kam përjetuar e isha pjesë e asaj kohë dhe pyetja është shumë e mirë sepse na lidh edhe me bisedën që kishim më herët atu ku e ndërprej. Po vazhdoj pak bisedën, Agim, nëse është okay. Vetëm po gjatë bisedës vije edhe përgjigja e pyetjes. Po, para se mos harro Zotriu. Po mos harro ku keni se vetëm ta lexojmë një përshëndetje. Mos harro atje ku doni të vazhdoni, sepse vërtet ishmoj dëgjuesit dhe kam dëshirë që të mos ju hyjë në hak, përderisa ta marrin mundimin dhe na shkruajnë atëherë dhe ne jemi të obliguar gjithsesi të përshëndesim dhe t'ja u përcjellim përshëndetjet e tyre. Na shkruan Mimoza Haliti, urime 8 që je në radio e Agjit Agim shumë, faleminderit, jena krenare me ty 8 dhe Agjin. Të dua shumë, unë, mami dhe Mërgimi. Oj, përshëndes nga zemra, Mimozën, Mërgimen, motrën, shpresën, ju dua shumë Mimozë. Kjo është, se unë nuk po e di vërtet, po më keq kush është Mimoza. Mimoza është qika shpresës. Atëherë përshëndesim për zemërsisht, sepse vërtet nuk di si e kam anashkalupare kur i përshëndet atë gjitha motrat tuaja dhe vërtet po më keq tash për shpresë, e qmoj shumë. E përshëndese për zemërsisht atje me bashortin e saj dhe gjithsesi edhe fëmijët në Angli ku janë, duke ju dëshiruar çaste të bukura në vazhdim edhe me programin që janë duke ndjekur. Atëherë na nderuar Sadije se u ndërpreva. Po. Ajo ishim te pyetja e zotëriut dhe ajo gjithë situata ishte vështirë si për të gjithë edhe për mua. Unë në fakultetin e arteve diplomohem në vitin 1992. Isha shumë e re, pra pa ta kryer rekord, si thuhet, pa unë për asnjë vit dhe atë kohë ishte edhe situata e vështirë, sepse kur pa ta filluar unë në 88-89
aty patën fillu dhe ato trazirat që minatorët kur mbyllën e trep që ne studentët krahas tyre në hallën e sporteve që bënim grevë në hallën e sporteve një tetori në bregun e Tjellit dhe kështu, nga aty nuk ka qenë mos situata diçka, po diçka konkretisht nuk kam përjetuar. Kthehem pas studimeve, kthehem në vendin tim dhe filloj punën në shkollën fillore të Polacit dhe në shkollën e mesme arkitekt Sinani në Mitrovic. Domethënë punoja në të dy vendet. Dhe krahas punës fillon sërish edhe puna e muzikës, si thuash, atë ku bëra edhe më aktive në shoqërinë Zeri Drenicës. Si thash më herët, nuk kisha kënduar gjatë 4 viteve gjatë studimeve. Po kur kthehem pastaj isha më e lirë, kisha përfunduar studimet dhe tani punoja, por kisha edhe kohë që të merresha me muzikë dhe këto. Po situata ishte tepër e vështirë, domethënë atë kohë shkollat e mesme ishin të mbyllura. Ne mbanim mësimin në një shkollë të improvizuar në Vaganicë, domethënë shkolla arkitekt Sinani përpara që ishte në pjesë veriore të Mitrovicës, tani me bazonim një lokalin e shkollës fillore në Vaganicë dhe kështu vazhdon derisa dhe kështu vazhdon 5-6 vite punë derisa unë vendosi të dalë jashtë vendit, të lëshkoj vendin në vitin 1996. Po, këtu po ndalojmë tek emigrimi juaj. Të shkojmë një përshëndetje që na vjen nga Brukseli dhe na shkruan i nderori Ramadan Bulici, miku im i shtrajt, të shkruan përshëndetje për ju zoti Agim dhe mysafiren tuaj, Sadijen e mësuesit tim të shtrajt Hysen Gashit. Respekt nga Dani Bruksel. Faleminderit shumë, vërtet më bëhet qefi që një nxënës i basit të sensi si e kam quajtur është thonte me ne dhe në këto qaste vërtet na kujton sepse ne nuk e harrojmë dhe do të harrojmë sa të jemi gjallë. Faleminderit shumë, e të përshëndes për zemërsisht Dan i shtrajt. Po, Sadije, ju mandej morët rrugën e mërgimit, si shumë të rinjë në atë kohë, dhe vërtet si e përjetoj një shpirt artisti, si që ishit ju, largimin nga atë juaj, cilin vërtet e keni dashtë me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër, dhe pse unë po e shoh, je modeste, i kalon disa momente, ju shkaku i këngës keni qenë edhe burgosur një moment, megjithatë ju nuk e cekët dhe vërtet santës kisha pas dëshirë të lamë modestit, ta një shpirtin tuaj, por gjithsesi dëgjuesit vërtet duan të ju njohin më shumë. Andaj, si e ndiju shpirtin një artistje, praktikën e vendit që aq shumë e ke dashur? Sigurisht e vështirë si për të gjithë, si thuash, shkon në një vend të huaj, nuk një gjuhen, por fatmirësisht edhe është kjo ajo pika kyçe imja që unë i mësoj gjërat shumë shpejt dhe gjuhën daneze mësova shumë shpejt, sepse edhe mbi pikturën, edhe mbi muzikën, edhe mbi çdo gjë, përfundimisht mund të them se është një diçka që te unë është më e fuqishme, domethënë leximi. Dhe pikërisht kjo ndoshta, sepse arti im është i shpërndar në shumë forma, siç thamë, edhe në fillim, dhe mbas edhe kjo në një mënyrë e ka qitë muzikën si plani dytë, edhe pikturën ashtu, se ashtu i vinte, unë e gjej veten në një formë tjetër ose në një tjetër. Domethënë kur nuk lexoj, pikturoj e kështu. Po ishte kjo, edhe Danimarka është një vend që
Unë e gjeta veten mirë, të them të drejtën këtu, sepse për dallim nga vendet e tjera, këtu ishin mundësit shumë të mëdha për shkollim. Dhe unë pata vazhdu edhe si ndimes asistent që quhet këtu në shkollën e artit në një qytet që quhet Silverburg. Dhe aty ishte lumturi për mua, do më thotë të jesh në një vend të kyçur ku ke përfunduar studimet dhe në një vend të huaj të arrish, ajo ishte diçka më e bukura që më kishte ndodhur mua. Ishte viti 2001-2002. 2 vite që isha aty. Edhe viteve të tjera, do më thonë nuk kam punuar, por gjatë gjithë viteve kam shku në shkollë të gjuhës, edhe ato është dosh më ndërprej, sepse 3 lindje, 3 fëmijë kam dhe kështu që procedura është zgjatur përfundimit të shkollës. Do më thonë, më shumë vite u bën derisa përfundova, pastaj jo kurset, jo këto. Ka qenë e mirë diçka dhe unë aty kam marrë më të mirat, si thuash, sepse me fëmijët e vegjël, mbase nuk mundesh të pikturosh kur ti don, po të lexosh, e të shkruash mundesh kur të duash, kur ta vesh fëmijën e gjumë, ku di unë se dhe ajo bën mënyrë jetese ime, më tepër shkëlqeja në lexim, se leximin e kam dashur që Sadije, vetëm nëse ka mundësi ta ndërprejmë për një moment, sepse vërtet tashëllpore dëgjuesve ju dha përparësi. Jo përparësi, por gjithsesi dëgjuesit kanë dëshirë të bashkëbisedojnë, kanë dëshirë të përshëndesin dhe vërtet i qmojmë dëgjuesit, do të vetëm mos harro ku ishit dhe do të lexoj një përshëndetje të shkurtër dhe e kemi këtu me ne edhe një njeri që ju qmon shumë, po gjithsesi po e lexoj shkurt një përshëndetje që vjen nga Kosova, përshëndetje nga Kosova, të përshëndes ty Agim dhe artistën Sadije Gashi. Jeni të shkëlqyeshëm në emision, ju përshëndet të Flutra. E përshëndesim edhe ne, edhe Flutrën, edhe doktor Burimin, gjithsesi Blerimin me familja atje dhe gjithë kryshevcin ton të bukur dhe gjithë banorët e këtij fshati që vërtet është fshati më i bukur në botë. Urna Sadije. I përshëndes Savona, po shfrytëzoj të përshëndes nënën time, vëllezërit, Flutrën, gjithë atje, sa janë e falënderit që për përshëndetjet. Më vjen mirë që jam duke më ndjekur të gjithë. E përshëndes nënën tuaj dhe gjithë ata që na ndjekun. Po e kemi këtu me ne edhe besnikun të japim fjalën se mundet më nervozu pak, e kena lëmë me mirë mbroma dhe mirë se erdhe. Mirë mbroma dhe mirë se gjej, mirë mbroma për ju atje në studio, mirë mbroma për stafin e juaj, mirë mbroma dhe për motrushën e nderuar Sadije, bashkë me burrin e fëmijët dhe gjithë vllazët e motrat kudo që i ka. Përshëndes edhe Bedriun, që na përshëndeti më herët, me gjithë ata që ishin tu atë me dhëndrën e Valbonën e Masare, kush ishte. Halo më spjarë neja, kërkoj fole, të gjithë i përshëndes. Mirë mbrëma besnik, përshëndetje dhe nga unë, për ju, Shehiden e djemët, ju uroj të mirë. Faleminderit që jeni me ne dhe që u inkuadruat gjithsesi pak ju ra me prit, po ja që... Jo, unë mësu me prit, unë gjithë ka dalë, shumë që është si breshka, ka dalë, po cokën e arri mirë. Edhe unë erdha pak vënë, po që është ka pak... Mirë, dësan mirë, me gjithë ka në herë pak, po më shka në si... Që është e këtë nërë traktorën kërë që në spare. Që në dytën ka nërë, graj pak, zonë pak ma gjollë, a në ashta nuk i në gjenushën. Nuk përna një kërkosh, ka dal këtu jena... Alve që atën, a për të gjusit ma kjarë pak më të gjuhë ma mirë. Mësë jo frigani se mikrofonat nuk jo anë, edhe pëse keni eksperiencë dytë, të këtë më të nëra, dhe aja mo për më të flasë për ato sa aja është edhe me muzike, me të atë mirë.
Unë si zakonisht para se mi lavdu gjithë jap kritikat sport. Si do që t'jetë, bati hava kur në bëjsh dhejër njëherë, livdana sa dush, mo. Po, atëherë, orna sa di. Po dhe, me dëgjon Agim? Po, për ju dëgjaj shumë mirë, nuk e di pse s'po na dëgjon kanë. E vazhdoj selam apo ta marr një pik muzikor, si thua? Jo, kemi besnikun derisa të përcjellëm këto se ky na jetë si tu tani. Po. Pasëm pasken kukurqa. Atëherë. Po, besnik. Po. S'rash pasken guqa, thash më dobe. Ake, nështë s'ka mujtë me në ndëgju, nuk e di pse, po ka pengesa. Unë edhe jere përshëndes, suksesen në rëktimin e saj të tjeshëm, mos ju ndoj muzike se ajo është çka dush, kur kënan që shtojnë edhe zemra kesë më ndan, janë shumë gjona që në relaksën edhe jetën edhe çdo san. Muzika, që shkanë thonë, muzika është në artë e bukur të ke që të kënosh bjellën e veshët. I lo me kënu mirë se mjerë për këta të Allah va që na përëshën në ajmetet. Po, gjithsesi, faleminderit shumë që ishe me ne besnik nëse kina i pyetje orna, nëse dëshiron të thuash edhe diçka lirisht mund të shpresh dhe të falenderojmë për zemërsisht që ishe me ne këto momente. Faleminderit edhe ju, mësi Markusa, nështë ka dhe dëgjuesit që kanë dëshirë më inkuadru, veç dhe isha t'ju përshëndes, kaloni mrekullueshëm. Faleminderit. Vërtet na knaqt, po sa ma shumë pëse janë kem dëshirë me ditë se qka është ka botash atje, në aktivitet a veç prage mrena që shteshen plesën e në. Po faleminderit shumë edhe njerë. Të falenderoj. Ju përshëndes natën e mirë, ju batë natën e mirë Sadije, me gjithë familjen bashkë atje, natën e mirë gjithë dhe gjusit ku dhe qeni. Natën e mirë dhe gjushim, edhe herat të tjera. Këto. E pra ish drejt për drejt, vllai nderuar besnik Gashi nga Boni, falenderojmë për zemërsisht dhe i urojmë qaste të bukura edhe në vazhdim. Kemi edhe një përshëndetje Sadije, me qenë se kemi e mora tash fjalën. Vjen nga Liverpooli i Gjermanisë, shkruan Liverpooli. Jo mërë që thash Liverpool nuk ka në Gjermani, po vërtet ma hupi besniku Krecini, vëpërtali, po ja kom në rrugë erë ma venin, nga vëpërtali i Gjermanisë në shkruan miku Jakub, i cili thotë përshëndetje, por para do ta marrim tani edhe një kolege tonë të radios, një moderatoren nga Lundra, por para se ta marrim atë, tash vetëm pak le të pretu, sepse unë do ta marrë këtu, do të vazhdojmë me si të përshëndetje nga miku, përshëndetje miku im dhe Agim dhe përshëndetje dhe për Sadije Gashin, ka marrë pjesën e festivalin Kosovaria këndon në Ferizaj. Prej Sadis du me ma këndu live një këngë labe, po që se ka nevoj unë i ndihmoj kaleni. Bukur është vërtet një dëgjues i shkëlqyshëm, ka dëshirë nga pak me në ngacmu me humor, dhe në fund krejt thot mua më pëlqen piktura me vaj. Po, miku i nderuar Jakob, pikturat e reja tash po bane edhe me kapak biber edhe veget edhe vaj dhe lirisht mund është mjeri. Të falenderoj miku Jakob, sepse vërtet është një njeri që në ngasmon nga pak edhe në ngucën po s'na i rënëvat. Atëherë, Sadije, nëse spriton, ishe duke folën duket, po mos të ngelim borçë dëgjuesit para prake, pra mikut Agim Zeka, që është në vendin e punës, dhe i cili na shkruan edhe pare na shkrujti, dhe do ta marrim moderatorin tonë dhe kolegen më njëherë, sepse gati harrova, dhe na shkrujti tha njerëzit e mëdhej është modestia është veti e njerëzit mëdhej, përgëzojmë tha Sadien edhe njerëzit dhe i përshëndeti, por ai pati dëshirë ta dëgjojë një këngë dhe ju e premtuat që nëse ju kujtohet diçka nga i grupi, cili grup ishte i Gjakove, se më doli të Skofjare. Atëherë nëse ka mundësi të ndonjë refren
do një këngë ose një pjesë ose krejt si të doni për dëshirën e mikut Agim Zeka që është në punë këto momente. Okej, nga fjalët, po shkoj pak, atë sa me kujtohet, Po pra, e lidhe me një tjetër pastaj. Pëse është okej, kështu. po në rregull shkoj. Sa përmitim. Si zognë e cicërine, lodrojnë voglushet në shtëpi, pastaj dritaren hape, let rjedh një këngë, një ëmbëlsi, e dashurin e madhe si det që rritet në qiellin pare. Dëgjues të nderuar, vërtet duke dashur ta marr moderatorën e ndërpreva dhe shkuta nga linja plotësisht edhe të nderuarën mysafiren tonë Sadijen, i kërkoj ndjesë dhe shumë shpejt do ta risjellim në valët e Radio Lyres. Vërtet më vjen keq që e nxorëm dhe ajo ndoshta mendon tani që është duke shkuar në program, vërtet ishte duke na dhuruar një këngë shumë të bukur. Por gjithsesi do ta risjellim. Vërtet më vjen shumë keq që bëra këtë gafë, këtë gabim Sadije, ja jemi para bashkë, por më vjen keq ju nuk jeni dëgjuar nga gjysa e këngës, sepse duke dashur ta marr të nderuarën bashkëpunëtorën tonë, por moderatorën nga Londra, ju nxora nga lidhja. Kërkoj ndjesë edhe herë. Është okej. Jo, okej, s'është sepse vërtet ishte një këngë e bukur, një interpretim i shkëlqyshëm dhe Atë ishte për serion. Pa atëherë faleminderit shumë sepse miku Agim Zeka do të bën do t'i dhurohet prej meje që e ta ndërpreva dhe mendon që edhe kështu mendon ai pak që jam lokalist dhe thotë me qëllim ka bo që jam prej Gjakove. Atëherë këtu e kemi të nderuarën pra të utën nga Londra, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe e nderuar. Mirëmbrëma, faleminderit i nderuar, mirëmbrëma edhe për të nderuarën Sadije Gashi. I dëshirojmë edhe asaj një mirëseardhje në emisionin e Radio Lyres. Mirëmbrëma zoni. Faleminderit shumë. Vetëm deshta të ju përshëndes për të gjitha ato të arriturat që keni bërë që nga fëmijëria deri më tani, ju lumt dhe me të vërtet pas këtë një zë të bukur, më pëlqeni shumë dhe dëshiroj të ndëgjoj një këngë nga jo cilën do që ju dëshironi, sepse nuk i di ato farë këngë të cilat ju i posedoni, por njërën nga jo me të vërtet bukur. Ju lumt dhe edhe për këngë, edhe si poete, në të gjitha sferat e jetës, vetëm suksese. Faleminderit të nderuar. Faleminderit kolegë nderuar për të utët, faleminderit për zemërsisht edhe që gjete kohë dhe në nderove edhe mysafiren tonë, artistën Sadije Gashi. Nëse keni për të shtuar ende diçka urnani? Jo, asgjë nuk kam për të shtuar, vetëm desha të përshëndes dhe t'i dëshiroj çdo të mirë në jetë, suksese dhe shëndet. Natën e mirë i nderuar Agim. Natën e mirë edhe të nderuar Sadije. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, natën e mirë, çastet bukura edhe në vazhdim. Gjithashtu, natën e mirë dhe mirë ndëgjofshim. Mirë ndëgjofshim, faleminderit shumë. Pra, ishte me ne bashkëpunëtorja, moderatorja Teuta nga Londra, e falenderojmë për zemërsisht që ishte drejt për drejt dhe për të lidhë përshëndetjet për mysafiren tonë artistën Sadije Gashi Shyti. Vërtet nuk di, ndoshta mos i ngellëm bërë dikuj ndonjë pyetje, po ishte miku Jakub nga Vupërtali që e bona Liverpool,
E beqova atje ku është në Angli, ku është nuk po e di se më ka përzi gjeografi. Sonte po gjithsesi atëherë ai e bëre një pyetje që dhe pyeti keni marrë pjesë në festivalin këngës Kosovaria këndon në Ferizaj? Në Ferizaj mbahej atë kohë dhe po ka marrë pjesë 3 herë, isha shumë e re. Klasën 8, vitin e parë gjimnaz, klasën e 7-8 dhe vitin e parë gjimnaz. Në Kosovaria kënta. Kam marrë pjesë, nuk kam fitu ndoj që me ma aty. Mirë, më rëndësi pjesëmarrja. Më rëndësi pjesëmarrja, po gjithsesi miku Jakob është nga Ferizaj dhe ka dashur me ditë. E përshëndes dhe zotëriu. Dhe pyetja tjetër e tij ishte nëse mund ta këndoj një këngë lape. Po mendoja cilën ta marr. Agim? Me të gjën po? Po, ju dëgjoj, vetëm vazhdoni. Derisa më kujtohet një, po e marr një tjetër. Derisa të kujtohet kënga, ose të vazhdoj bisedën. Sadije, derisa të kujtohet ose do të lëm këngën pak më vonë, përgatitën një poezi. Kishim pas dëshirë ta dëgjojmë një recital nga ana juaj, por gjithsesi më lejo ta lexojmë një letër që na arriti në shkrim nga një njeri që vërtet e qmojmë të dytë dhe meriton të qmojmë dhe e respektojmë, jo vetëm ne, por e respektojnë vërtet edhe shumë njerëz të cilët e njohin, dhe e kush tjetër, posë vllavi juaj doktor Borimi na shkruan. I nderuari zoti Agim Gashi, dhe nuk di pse ma ka marrë zotëria dinaj që nuk kam qef, po ndoshta ka pas qef më nguc pak, të përgëzoj për udhëheqjen brillante të emisionit. Gjithashtu e përshëndes motrën time të shtrenjtë Sadije Gashin, i uroj shëndet në jetë. Artistës Sadije dhe ju Agim ju pyes nëse mund të veni të vrenin ndonjë dallim në mes të fjalës artist dhe fjalës kryshëc, se unë nuk mund të dalloj këto dy fjalë. Të përgëzoj për këtë zë motra ime, të cilën edhe Bilbili e ka zili. Kaleni bukur nga Burimi. Të falenderojmë shumë. Të përshëndes shumë. Të falenderoj shumë Burim dhe vërtet do të tingëllon të pak sa keq para dëgjuesve, se mund të thonë që janë shumë lokalistë, po e thash edhe unë por ndoshta gjithku i duket ashtu, po mu më duket të fshatin më mirë që ekziston në botë është Kësheci dhe vërtet ka dhënë shumë artistë, ka dhënë shumë njerëz përparimtar dhe jo rastisht nga ky fshat është edhe pishtari i parë i arsimit, jo vetëm Drenicë, por njëri ndër të parët edhe në Kosovë, Ali Gashi i vrarë pra nga pushteti serb, mësuesi i Fazli Greqesit. Andaj vërtet falenderoj përzemërsisht që jemi ne dhe ju përshëndes gjithë juve atje kushëreve dhe gjithë fshatin tonë të bukur Këshecin, kudo që janë. Të falenderit. Urna Sadije se ndoshta deshet Ja. Vetëm ta marrim edhe menaxherin e radios këto qaste nëse më lejoni, dhe sepse vërtet pas ka shkruajt dëshiron të kyqet me ne, duket ishte edhe dikush tjetër që sësi të gjithë do të kenë mundësi dhe të gjithëve do t'ja japë hapësirën për të kyqur dhe për të inkuadruar sonte, është nder dhe vërtet ju falenderoj që po e respektoni edhe mysafiren ton artistën e modhe Sadije Gashi Shyti. Besoj që shumë shpejt do ta kemi këtu dhe kolegun e nderuar Hysni Baliun, edhe besoj që tani e kemi këtu. Mbrëmja dhe mirë se erdhe miku Hysni. Nuk e di, a kemi, jo se kemi, është shumë interesant, po ja këtu tash është në linjë drejt për drejt, mbrëmja miku Hysni dhe mirë se erdhe. Mbrëmja miku Agim, s'deshte mu të përgjigj vetë që thë menaxherin. E diu nëse kam nga pak që me të gutë ka njëherë, po gjithsesi na jemi sonte vërtet, po kam dëshirë ta bëjmë pak sa këtë emision, kam mendu ta bëjmë pak ma shok kështu, po gjithsesi unë thash edhe pare, është shumë interesant
njerëzit që njerëz të mëdhej si që tha dhe miku Agim Zeka janë shumë modest dhe vërtet i thash edhe pse luta Sadije që ta lej, unë arsonte modestin dhe vërtet e shpallos vlerat e veta. Urdhë edhe njëherë mirë se erdhët në valet e Radio Lyrës në programin e natës, në programin e rregullt Mbrëmja Artistike. Mirë miku Agim, faleminderit nga ju që na keni sjellë neve për gjithë dëgjues të Radio Lyrës që ta kemi mundësinë dhe të njihemi pak më shumë me të nderuarën Sadije Gashi Shyti, që ne përshëndes përzemërsisht, përshëndesim edhe bashkëshortin e saj të nderuarin Rahmanin, dhe me të vërtetë unë miku Agim kur e kam dëgju këngën që e kemi postu bashkërisht në YouTube, me të vërtetë unë jo që di ose jo që mirëm vesh në muzikë, por sinqerisht zëri i saj kur e kam dëgju ishte fantastik, kështu që unë e ndëgjaj shpesher të nderuarën Sadi dhe me të vërtetë nuk e di pse nuk poston edhe këngë tjera, kështu që me të vërtetë është një mua si person jashtëzakonisht pëlqen ngjyra zërit saj, e përshëndes përzemërsisht dhe i dëshoj shëndet të gjitha të mirat të nderuar Sadije, por edhe të nderuarit Rahman Shyti. Faleminderit zotëri, ju përshëndesim dhe ne, dhe gjithë stafin tuaj dhe juve, faleminderit për gjithë fjalët. Faleminderit të nderuar, sonte të gjithë për kërkojnë këngë, unë kisha pasur dëshirë të ndëgjojmë ndonjë recital apo ndonjë poezi siç tha dhe miku Agim, ndonjë që ju kujtohet apo që keni aty afër, apo jam mos i bindur se e ki kështu të inqizuar në kokën tuaj dhe besoj që do të na dhash ndonjë poezi. Kështu që unë të farëndoj edhe një herë, me të vërtetë i kom pa disa vizatime aty në Facebookin tënd, dhe me të vërtetë nuk e di, isha i dyshim të se a ishin fotografia apo ishin vizatimet që ju i keni bërë aty në Facebookun tënd. Në profilit tani e kam vend edhe një dhe ka të tjera. Faleminderit zotëri, po. Vetë i keni vizatuar, po? Po vetë, ato të gjitha janë të mia, ato që i kam vizatu në piktura. Se fund me kam vend tash një të profili im, është një punim i imi. Gjithsesi se po me do të është ajo që thot miku Agim, jeni shumë modeste, si kërën të disha të vizatoja, me të vërtet nuk isha ndalur duke postuar vizatimet e mia, pasi që sot është Facebooku e pastaj këto tjerat media sociale, me të vërtet jeni mundësi e jashtëzakonshme që të bëhet një reklam për punën, për mundin e secilit që është jaftë të bëjë diçka. Me të vërtet është një mundësi shumë e mirë, por siç po thotë edhe miku Agim, ju jeni shumë modeste dhe me të vërtet nga një modestia e tepërt nuk është e mirë, por sikur të isha unë kisha postuar çdo vizatim timin e kisha postuar në gjitha media sociale. Sigurisht po, dhe jam në proces, jam duke punuar kam plane shumë. Për muzikën thash që jo njëherë, konkretisht nuk ka diçka, mo për pikturë dhe për shkrim, ato do vinë, pa tjetër se ajo është dhe qëllimi, që të mundëson dhe diçka më shumë. Edhe puna ime është e shoh tani që me të vërtet kur je në shumë sfera në artë, bëhet njëra pak ma problem, po e them në thojza se përkundër, nuk e mendoj ashtu, por në forma të ndryshme, o shkruan, o vizaton, o këndon, o disi është me hapur të rejnë, se thuash, po sepse shoh dikush ose din vetëm të këndoj, ose din vetëm të vizatoj, ose dhe shkon me kjo bota ime është shumë abstrakt, nëse mund ta quaj ashtu, është do me thotë gjatë gjithë kohës vin ideja, shkon ideja, vin ideja dhe është
gati e pamundur të përmbledhësh gjitha ato dhe të bësh diçka konkrete pastaj. Është një botë tepër e mundimshme, në fojza po e them se absolut këtë e dua tek vetja ime, dua që ndryshe që unë edhe introvert tipat siguron njerëzit që unë po është ashtu, si shumë e ndorë. Shemull filloj një piktur, jo me vjen të vizatoj, ose me vjen të shkruaj një poezi, ose diçka tjetër, dhe kjo është sa është e mirë, është edhe pak antisit nga tron në këtë mënyrë. Por gjithsesi kam planet për piktur edhe për shkrim këtu. Jam duke punuar në këtë drejtim dhe vinë me kohë. Unë të uroj vetëm sukses e nderuar, përshëndetje edhe për bashkëshortin tuaj pra Rahmanin, që ne përshëndes përzemërsisht. Miku Agim, të marr kohë më shumë, faleminderit shumë për këtë emision që na dhuruat, në të vërtetë ishte kënaqësi edhe për ndëgjuesit që të njoftojnë pak më shumë me Sadije Gashi Shyti. Natën e mirë gane dhe sukses e nderuar. Faleminderit shumë. Më faleminderit shumë, miku i nderuar Sne, edhe kolegi i nderuar, miru dëgjofshim edhe hera të tjera qaste të bukura edhe në vazhdim. Natën e mirë, miku im. Natën e mirë gjithsesi, do të dëgjojmë edhe recitimin nga Sadia që vërtet do të bindën dëgjuesit dhe nuk di. Kur të dëgjojnë të recitu kanë me thonë, po kjo po tek është aktore, është shumë interesant, gjitha drejtimet shkëlqen. Andaj të falenderoj përzemërsisht. Natën e mirë, faleminderit miku im. Gjithë mirat, natën e mirë, kaleni bukur. Ja pra mis të ndëruar, ishim bashkarisht me kolegun tim të ndëruar Snej Balionin nga Suedia, e falenderojmë që ishte me ne, ndëraj edhe dëgjuesen, në vërtet më falni edhe mysafiren tonë të ndëruar, artisten Sadije Gashi Shyti, cila është me ne, emisioni ishte drejt për drejt, ju që dëshironi të kyqini, këtë mund të bëni nëpërmes Viberit të radios, adresa e Viberit të radios është live2.radio lyra. Pra, jeni të mirësardhur, Sadije vetëm më lejo shpejt ta marr edhe një mik të shtrejt, një njeri që vërtet thash edhe por më duket nuk dija thash, por gjithsesi tërë jetën ja ka kushtuar këngës dhe është një njeri i cili më shumë i ndihmon të tjerët se sa që duken sipërfaqe vet, por gjithsesi një njeri me vlera që unë shmoj shumë. Edhe është shumë interesant dhe vërtet ajo që vërtet ja shtonon dhe më shumë vlerën këtij njeriu vjen nga Ilirida, e jone dashur nga Shkupi, dhe besoj që tani do ta kem në linjë të nderuarin mikun ton të shtrejt të Agim Buqin. Besoj që është duke u aktivizuar lidhja dhe të urojmë që sepse i ka ra pak me pritë, mirë mbroma dhe mirë se erdhe miku Agim. Mirë mbroma i nderuar miku Agim. Mirë mbroma dhe për ju, përca Agim, mirë mbroma dhe për të nderuarën Sadije. Ju dëshiroj një mbrëmje të mirë dhe ju lumt për emisionin, ju lumt shumë mirë për shkon emision, ju kum dëgjuar gjithë të në kohës. Me të vërtet ne kemi pas dëshirë me pas ma shumë kongë, po dhe muhabeti nuk e keq. Jo, faleminderit shumë miku Agim, t'ja japim mundësinë edhe Sadijes t'ju përshëndet. Përshëndetje i nderuar. Përshëndetje edhe për ju e nderuar Sadije, me të vërtet ju lumt për vokalin që e keni. Na kënaqet me ato kongë me sensation edhe pak, se shumë pak na kënduat sande, unë e bile pregadita këto edhe me ju inqizue, sa të godon do keni kundra në isen. Apo që Agim nështë të s'kom boga për njësë. Le pasënal. Le se filloj me kënue, pëse ndërprejve. Faleminderit që e ke bërë inqizimin. Sadia filloj me këndu, po nëse si do që tjetë, faleminderit që e di që nuk do të thotë je i gatshëm në çdo moment, të falenderoj shumë që je duke na ndjek edhe duke na inqizuar gjithsesi.
për dëshirën dhe për të nderuar Sadijen vetëm të mankuqen një refren të shkurt me violin. Violina, po Bacon e mos ju marrë kohë se me të vërtetë unë Bac, mos më kënë violina unë ty që kisha folë, Bac. Hajde. Po Vesh një minut, na fal. Besoj që është respekt edhe për mysafiren, sepse ka dëshirë t'ja të gjëzërën vetëm të den një nësër të shkurt me violin dhe do të përshëndetën. Po hiç s'ka problem, Bacon për juve, sidomos për ndëgjuesit e Radio Lirës, unë hiç pritoj, po thash mos ta marr kohën, po hapë shë. Ja, na do ta vazhdojmë emisionin se shpitoni jena sot dojnë arrina se dojnë derin sabah këtu jena. Hajde. Që tu po mirë ke fol për bes, po. Ke fol deri tash mirë, po sidomos në fund. Vazhdo kënë, s'ka problem sot ti. Po na ndërprejet pak, vazhdo. O, sa bukur. O, të lumshin gishtat, o, Agim. O, sa bukur. Nështë Sadije, na falë Sadije si të morëm kohë, po e di që është edhe për ty nderë dhe respekt të vërtet na nderojme. Se shumë, se knacitja. Dhe me vete jam çudit, të vërtetë i ra shumë mirë, s'më dhat kurajo, jo për mira violinën sante. Ti bjen mirë gjithë dhe gjem, po edhe ti je modest për që ta jam kaminate juve, edhe vetë jam që është budal, sikur jo, po seriozisht po të falenderoj për zemërsisht gjem. Gjema Sadije ka edhe studion e vetë në atje në Ilirid, dhe me siguri ke pa dhe inqizimet e ka odën shqiptarëve, Gjema ka marru, po shqiptarët e shfrytëzojnë dhe vërtet e ka derën qelë gjithmonë për shqiptarë. Edhe nëse se kam pa, tash nuk e lëshoj, unë e që atodhë mo. është oda që ku janë banë edhe shumë incizime edhe rrëth o gjako që është emisioni në atje që bëhet Shkup. Andaj vërtet miku Gjem është një instrumentalist i shkelqyshëm dhe edhe këngëtar është i mirë, po kë nuk ja pranon vetë që kënon, a kënon shumë bukur edhe mbi të gjitha është një njeri dhe një artist i madh. Shumë faleminderit, Bacon, e s'po të lama shumë me fol me mblivdu mu, po vetëm që ndëgjojmë disa këngë, me të vërtetë që se ka mundësi bile edhe me gitarën e këngë, se unë i lipa po keq ka gjeta në internet një dy këngë, vetëm me ishin të nderuar Sadije, bile kishmi mujt edhe pse është në Danimarkë mdokët. Po, në Danimarkë është. Edhe pse është në Danimarkë, munda ti incizoja që me gitarë disa këngë, pi dërgoje mu unë sa do kodo në të do të tregoj edhe di që amun është me bote nuk dyshoj. Po, bile të kemi edhe më shumë atje në YouTube, këngë se me të vërtet kënu e ka me të zemër. Unë e kisha pas shumë pyetje për të nderuar në Sadije, po nësë për ju marrë kohë Baca ma heq. Vetëm që se ka si dhe një këngë me gitarë dhe në sen, kishte ba mirë. Faleminderit shumë gjithsesi, do të dëgjojmë edhe një, po edhe më shumë këngë dhe besoj që do të zgjasim pak nëse s'është leo Sadija. Ju falenderoj për zemërsisht miku Gjem, sepse vërtet unë kam gjithmonë problem që minutat shkojnë shumë shpejt dhe vazhdimisht më kam e smundje shoh atje të ora dhe besoj që kanë shku vërtet shumë shpejt, kanë ngel krejt 15 minuta gati, po na do të vazhdojmë edhe pak. Atëherë të falenderoj miku Gjem për zemërsisht që ishe me ne, gjithsesi të falenderoj edhe për kontributin që jap në valët e Radio Lirës edhe si moderator, dhe besoj që të premten jeni në program me mikun, me këngëtarin, me rapsodin Muhamet Avdijen, apo ende se ka konfirmu? Do t'jemi në kontakt edhe me Bacin Muhamet, se ndoshta ka pas punë këto ditë dhe s'kemi mujt me kontaktu, po me siguri se ku jep fjallën Bacin Muhamet edhe realizohet,
Bacën e his po të marko ma shumë. Ty dëshiroj punë të mbarë, të palodhshme, kurse të nderuara Sadije, zemra e knof gjithmonë, se me të vërtetë pas ka një zanë shumë të bukur. E pat se nuk më kalzove mu zoni që shpo më delë, se për Sadije se di që ka të mirë, po, zonën, po. Bacë, ti konë unë e ti me që shto, si pinë bure. Po thua? Falënderi shumë. Më ke dha kompliment madh si për imbure, dhe më thonë, mirë të kështë. Të falenderoj shumë edhe njerë, dëshiroj një mbrëmje të bukur, atje për shëndetje, për Iliriden e dashër gjithmonë, dhe për shqiptarët se jetojnë atje, një përshëndetje të madhe, për këngëtarin e madh, babajnë tuaj, Haxhi Feta Buqin, e përshëndese dhe përqafoj prej lartet, duke i dëshiruar pleqëri të rashme dhe shëndet. Shumë faleminderit bas, në vazhdim kaloni sa më mirë dhe gjithmonë knofshi. Bashkë me juve, mirë dëgjofshim.